Gjykata e Vlorës ka caktuar masën e sigurisë ares në Burg për Luciano Derajnë, në panesën e të cilit u gjithë një arsenal armësh. Në seancën e së djeles 35 veçari Deraj, i një ure dhe me emrin Albano, nuk ka pranuar të japsqarime, dërsa masa e sigurisë u shvillua me dyër të mbyllura për shkak të ruajtës së sekretit hetimor. 35 veçari u arestua të indje në fshatin Babic, ku në banesën e ti u gjithë një arsenal armatimesh, të lojeve dhe kalibrave të ndryshëm. Si pas policis, dera rezulton të jetë antar një grupi kriminal, ndërsa hetuesit, kanë dyshime se armët e sekwestruar në banesën e ti, janë në pronsi të antarve të këti grupi, që operon kryesisht në qytetin e Vlorës. Gjatë kontrolove në tavanin e banesës, ishte fshehur një depo e vërtet armatimi, ku janë gjithru snajperat të mëntuar, pistolet zastava, qindra fyshek, mine për shtatur me celular, kalëp lënde eksplozivi, silenciator për armët, dylbi optike, radiomarse të lidhur me valet e dretorisë e policisë vlorë, targa dhe qërsa makinash, maska dhe fenelina si dhe veshjet të ndryshme. Në mes të armatimit nuk mungon të edhe një pistolet si relaps, e pa isur me fishek. Nga anë atjeter, hetuesit janë në pritit të përgjigjes e ekspertizës për të parë në sëndojnë nga armët, është përdorën në gjarit të tjera kriminale që kanë dodo kryesisht në qytetin e vlorës.